O zemër. Më kujtua sot e kërinim këshu. Dasma jon. E, qa në kujtua. Sa bukur, qa qeti, qa alegrije, qa... Po s'bëjnë më dasma si ajo jona, mo, për zotin. Kam shoqni unë, mu, s'kam lafe. Shoqnia ime, kod nuk thonë, dasmën ta bën shoqnia. Dale pak visi. Kam shoqni unë. Dale pak visi, dale. Shok të tu u pina, u pina me të parën. S'kishe sy për tasëm, për më nga smonin halën. Shoqëria jo. Po visi. Ma ka zën skleroza gruan gjin... Jo, më se ka zën ty. Ishe ndasëm apo jo, dime, ishe ndasëm apo jo, mban mënd. Më falë, po, a u martove me mua? Po, a isha në tavolin aty? Po, të kesh... A i ndam ftesat bashkë të dy të dasëmës? Bashkë, bashkë, po, e pesho është një time, a i pesho këte mi që sa më kanë bajtur mua në ajer atë dit, nuk kanë bajtur as gratë e tyre. E mban mënd apo jo? Unë e mbaj më në visi, po ti nuk e mbaj më në fare. Kushtan dezi dasma në morë visi le vendi. Shokëria ime e të ndi nga vendi. Shokët më nderuar, hodën pare tata. Shokëria jote me mish mbushën drasta. Mbushe, dasma, mbushe, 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 mbushe. Kasetën e dasmës dhe e shikojmë kush nga shoqërit e ka djegur. Do ta shohim kush më shumë e ka djegur, shoqëria jote apo imja. Bast, bast imja. Bast, me qatë duash. Do t'alëm, do t'i japim një drek shoqërit që e ka djegur. Dakord? Që, jam dakord me një drek, jo me lek. Po, pra po, me një drek. Me një drek, hapim kasetën, shikojmë dasmën ton, cila nga shoqërit e ka ndezur, e ka djegur. Po? Me një drek të qoftet. Po, jo të qoftet.